Përshëndetje miq, jemi në Kanë, pus emisioni më i ri në Planet Televizion e pikrisht në rubrikën Argument, e cila zhvillohet në ambientet e Universitetit Kristal. Tema e parë që do të zhvillohet është mjaft interesante, ajo është për ju të rinj, pra është tema alkoli dhe të rinj. Për të diskutuar mbi këtë temë, kemi të ftuar pedagogen e departamentit të farmacisë Elda Jano. Përshëndetje Elda. Përshëndetje. Si dhe dy studentët që unë ju fola dhe pak më parë, Erit Prifti, përshëndetje Erit. Përshëndetje. Si dhe Zamira Cani, përshëndetje Zamira. Përshëndetje. Unë do t'jem mjaft direkte me ju të dy. Përdorni pije alkolike? Jo. Unë përdor pije alkolike. Kur e keni provuar gotën e parë? Në moshën 16 vjeç. 17. Zamira tha që nuk e ka provuar, atëherë po vazhdoj. Si fillojnë të rinj të përdorin alkolin? Besoj nga shoqëria. Çfarë shtyn? Kureshtja më shumë. Kureshtja. Keni parë raste të rinj që dehen? Po, ka parë shpesh. Dhe si kanë qenë këto raste? Jo më tha, kanë shumë domethënë për të parë se çdo person. Çfarë pijesh përdorin konkretisht të rinjt në shkollë të mesme dhe në universitet ose edhe më pas? Në shkollë të mesme varet nga buxheti që sa marrin nga shtëpia, domethënë nga lekët. Përdorin pije me cilësi më të dobët kur janë në shkollë të mesme, pastaj në universitet buxheti është prapë më çik më i rritur. Përdorin pije më të shtrenjta dhe me cilësi më të mirë. Mosvalli të pirit tashmë është kthyer në mod, është domosdoshmëri apo dëshira për të dukur më të rritur dhe më snob? Është pa kjo. Është në mod pija, domethënë, po edhe kjo e dyta domethënë që duhen duken çik më të rritur, që të rritën para kohë, domethënë ka dikon shumë, sidomos te fëmijët. Zamira, do të shtonte ndonjë gjë? Jam në të njëjtin mendim me kolegun tim, por tamam, kjo është bërë si mod, por deri diku nëse ata kanë filluar ta pinë, normalisht vjen një moment që vërtet edhe organizmi i tyre mund ta dëshirojë këtë gjë. Por deri diku kushdo që e fillon, domethënë e fillon si mod ose tamam për të dukur më i rritur dhe për të dukur që mbase për të thënë që un po bëj diçka të mirë kur njëkohësisht duhet të kuptojnë që tamam po lëndojnë veten e tyre. Dhe do t'i drejtohem pedagoges farmacisë Elda Jano. Pra, Elda, ju si pedagoge, çfarë mendoni për këtë që sapo folëm me dy studentët? Po, përsa i përket fenomenit të abuzimit me alkoolin, mendoj që jam në një mendim edhe me studentët se alkoli bëhet më shumë ves si pasoj e dëshirës për të përshtatur me shoqërinë, për të dukur më i rritur pak a shumë, atë që ka thënë dhe studentët, është një fenomen social, gjë që do thotë që shoqëria ushtron një farë presioni mbi adoleshentin, mbi të rijun, i cili është edhe më delikat, i provon gjërat për herë të parë, mungesa e eksperiencës, mungesa e maturisë, bën që ato mbase të futen një rrugë pa kthim. Juve keni përjetuar ndonjëherë në një rast të ndonjë shoku tuaj apo dhe ju vetë në një rast kur i riu ka pirë shumë dhe ka rënë në gjendje kome, pra ka humbur vetdijen? Po, ka përjetuar unë në së fundi tani 2011-ën. I shoku im ra ka lënë në koma, domethënë dhe u detyruan ta çojnë në spital. Ku më sërum edhe me mjekim. Do të thoja që një vajzë e dhur nuk është as pak bukur, apo jo? Ju ka rastisur të shikoni? Absolutisht jo. Për mendimin tim, absolutisht jo. Nuk më ka rastisur të shikoj shumë raste të tilla, dhe normale nuk është gjë e bukur fare të shikosh një femër të dhur, por mbase kënaqësia saj mund ta tregoj në një moment që është e dhur, por për mendimin tim nuk duket absolutisht fare e bukur. Nuk do dëshëroni të ishit në vendin e një dhe ore, apo jo? Absolutisht, ja. Atëherë, doja të t'ju bëj edhe një pyetje. Çfarë roli kanë prindrit dhe si duhen informuar ata? Si komunikojnë këta të rinj që përdorin pijet alkolike me prindrit e tyre? Prindit kanë rolin kryesor, por kryesor nëse ata janë në dieni për këtë gjë. Nëse ata nuk janë në dieni për këtë gjë, nuk besoj se kanë asnjë lloj roli, se normalisht nëse fëmia do vej diku, do me thënë, të bëjt të dëfrejt, normalisht që do pi. Edhe prindri e di dhe është koshient për këtë gjë, por nuk ka se si ta më njanoj këtë gjë përveç se këshillave që mund t'i japi. Pase se sa mund ta mbështesi fëmia, do me thënë, kjo është një çështje që i takon tamam personi që duhet ta mendoj këtë gjë.
Eridi, ka një opinion? Jo, si kolegi ime, do më të nëmbër së të qitha. Nëre, në shumicë në razë me të prindit një të paditur si që a bënë fëmija gjatë natës. Në më njësë kërë e gjenë e gjenë gjumë, do më të nëmbër, pastaj fëmija kuzgjot është esel, ose më do një vimje koke. Që do, që prindit me ndoj që mbasë është nga lodhje, po sigurisht që është nga alkohol. Po, unë mendoj... Një që mendoni? Mendoj që komunikimi i hapur midis fëmijës dhe prindit është kryesor. Pra, prindi normalisht duhet të jetë në dieni se çfarë po kalon fëmija, adoleshenti ose i riu. Dhe kjo besoj arrihet duke pas një komunikim sa më të hapur me fëmijën. Sa më jo të krijon distanca të thella, sa fëmija të krijojë një jetë, jetojë një jetë tjetër dhe prindit mos janë fare në dieni se çfarë jetë po bën fëmija i tyre ose i riu. Mendoj komunikimi është bazë dhe përsa i përket abuzimin me alkoholën, në qofse i riu ka kaluar deri në abuzim, ajo është një fenomen që mund të shkohet deri te psikologu për të trajtuar. Mendoni se përdorimi i pijeve alkolike nga prindi ndikon tek fëmijët, pra është një prindi alkolizuar dhe fëmija mund të alkolizohet? Mendoj që ndikon dhe mund të ndikojë në shumë mënyra. Njëra formë mund të jetë që fëmija mbyllet në vetvete, ndryshon, ndikon në formimin e personalitetit, karakterit dhe çka mund të jetë më e keqe mundet që ai fëmijë ose i ri kur të rritet në vitet e pastajshme kur të krijojë familjen e vet, mund t'i drejtohet dhe ai alkoolit, mund ta bëjë si stil jetese duke imituar rolin prindëror që ka pasur. Ç'i mund të na thoni për rrjedhojet e abuzimit me alkoolin? Abuzimi me alkoolin i hap rrugë një sër smundjesh dhe një nga këto smundje mund të jetë dhe vdekje prurëse, siç është ciroza hepatike, e cila shkaktohet nga abuzimi me alkoolin. Mund të ketë dhe smundje të tjera që prekin sistemet të tjera, sistemin gastrointestinal, pra sistemin e tretjes, sistemin neurologjik, le të themi. Kështu që alkooli nuk ka asgjë të mirë, asnjë efekt të mirë në fakt. Abuzimi me alkoolin sjell vetëm komplikacione. Që mund të shkojnë deri në vdekje. E çfarë duhet bërë për ta parandaluar këtë fenomen? Për të parandaluar këtë fenomen, siç thash, të kërkohet ndërhyrja, mbështetja nga të afërmit dhe ndërhyrja nga një psikolog për të parandaluar vartësim psikologjike ndaj alkoolit. Gjithashtu duhet marr trajtime, ka edhe barna. Trajtime të ndryshme të cilat e bëjnë më të lehtë shkëputjen e varësisë, shkëputjen ndaj alkoolit, por gjithmonë me miratimin e personit alkoolizuar, pra me dijenin dhe miratimin dhe me vullnetin e tij. Por siç e thash, duhet edhe një ndihmë psikologjike nga të afërmit dhe nga një profesionist, besoj, nga psikologu. Kemi ardhur pothuaj në fund të bisedës tonë, por unë për ta mbyllur do doja një mesazh nga ju. Dhe filloj me zonjën Elda. Mundoni të qëndroni të shëndetshëm, ju a këshilloj të gjithë të rinjve si të rinj që hedhin bëjnë vendimet e para në jetë që janë të rëndësishme. Mundoni të qëndroni të shëndetshëm, mundoni që asgjë mos ta bëni me tepric, çdo gjë me masën e vet, dhe brenda arsyes, brenda logjikës. I shijojeni jetën, por brenda mos harroni të bëni çdo gjë për të mirën tuaj, mos i jepni vetes dëm, mos i bëni dëm vetes. Erit, mesazhin tënd? Siç ka thënë pedagogja, nuk ju them të mos tapni në alkoolin, po të pak të bëhet me metër, me vetë. Me mas. Me mas. Për ta përmbyllur, them që duhet që para dëfrimit, para gjithçka, domethënë para alkoolit të vesh mendimet në mendje. Edhe po të mendosh që do ketë pasoja, duhet që tamam të mos e pish alkoolin, por ta pish me një rregull. Gjithçka duhet të ketë një rregull. Kjo pra ishte tema jonë për sot, të nderuar miq, pra tema alkooli për të rinjtë. Duke falendëruar të ftuarit që kisha në studio, zonjën Elda Jano, pedagoge e farmacisë në departamentin e farmacisë dhe dy studentët Erit Prifti dhe Zamira Cani, ju falenderoj dhe ju të nderuar miq që na ndoqët në Planet Televizion në rubrikën Argument. Pra përfundojmë për të takuar sërish në emisionin e ardhshëm me një tjetër temë mjaft të rëndësishme dhe interesante që do të jetë droga.